Kryesisht Elbasani dhe Durrës janë dy qytete të rëndësishme që kanë një peshë të madhe të mandateve edhe për Partinë Demokratike, por edhe në peshën totale të mandateve. Zoti Paloka dhe Zoti Bardhi janë dy eksponente rëndësishme të Partisë Demokratike. Zoti Bardhi është sekretari përgjithshëm dhe Zoti Paloka është nënkryetari i Partisë Demokratike dhe figura të tilla me peshë në Partinë Demokratike është normale që të drejtojnë qytete si Durrësi apo Elbasani. Unë këtu kam nxjerrë një tabel me drejtuesit e qarqeve, me drejtuesit e qarqeve nga viti 2013, në vitin 2017 dhe në vitin 2021. Dhe po të shohim listën e vitit 2013 dhe listën e vitit 2021, i vetmi që kam bjetuar nga lista e vitit 2013 është vetëm Zoti Paloka. Shohim aty Zotin Arben Imami, i cili është larguar nga Partia Demokratike, Zoti Halimi, i cili është larguar, i ndjeri Zoti Sokol Eldashi, që ka drejtuar Fierin në vitin 2013. Ridvan Bode është larguar gjithashtu nga Partia Demokratike, Josefina Topalli dhe Astrid Patozi kanë krijuar secili partitë e tyre. Pra, i vetmi që i kanë mbijetuar le të themi 8 viteve opozitë është Zoti Edi Paloka, i cili do të drejtojë fushatën në qytetin e Durrësit. Por përveç Zotit Bardhi dhe Zotit Paloka ka edhe të tjerë drejtues qarqesh, si për shembull Zoti Helidon Bushati, i cili do të drejtojë fushatën në qytetin e Shkodrës, është një shkodran, është një djalë Shkodre, ka qenë deputet në Shkodër. E njëjta gjë edhe me Zotin Bujar Leska, i cili do të drejtojë fushatën në Vlorë. Zoti Leska është vlonjat, ka qenë ministër në qeverinë e ish-kryeministrit Berisha, në mandatin e parë ka qenë ministër kulture, po ashtu edhe Zoti Enkeleda Libeja, i cili ka drejtuar edhe në zgjedhjet e kaluara Fierin, është me origjinë nga Fieri. Pra në qytetet e mëdha është bërë një përzgjedhje për të çuar eksponentë të rëndësishëm të Partisë Demokratike, ndërsa në qytetet e tjera Zoti Bashai ka alternuar figurat e rëndësishme të partisë me figura vendase që e njohin situatën në terren. Po, Renaldo, ndërkaq ka ende qarqe për të cilat ende nuk dihet, mes tyre është edhe Tirana. Po, Tirana është një nga qarqet e cila nuk dihet se nga kush do të drejtohet. Në 2013 është drejtuar nga Zoti Paloka, në 2017 ka qenë vet Zoti Basha dhe ka patur nga një drejtues për të 11 degët e Tiranës. Nuk dihet ende se si do të jetë funksionimi. Ka informacion se kur do të bëhet e ditur tashmë? Nuk ka informacion për këtë, sepse Partia Demokratike ka qenë shumë hermetike për sa i takon këtij procesi. Zoti Basha është pyetur shpesh nga gazetarët, por nuk ka dhënë informacion dhe detaje mbi këtë proces. Por ka zëra që do të me 4 drejtues, ka zëra që do të jetë me 6 drejtues, por mbetet gjatë ditëve në vijim të shohim se cili do të jetë edhe drejtuesi i Tiranës apo drejtuesit e qyteteve dhe qarqeve të tjera.